A je gati për të kaluar disa orë në një qendër tregtare? Shifë si po. Tani jam kërkim të disa gjërave maternity këtu te HM-ja, po shoh që gjithandej pas kanë futur produktet e dimrit. Disa gjëra kam këto kutit që kam pas blerë te IKEA. Më ardha aq herët sa jemi të parët që bëhem këtu dhe akoma dyqanet nuk janë hapur. Nuk është e fundit, por unë u nisa për të blerë këtë gjë. Kemi blerë një set të ri plaka. Plaka. Është akoma e prishur. Hello miq, uroj të jeni sa më mirë dhe në të dielë të këndshme. Këtu nga Prishtina, pa drita dhe pa ascensor. Do qaj, realisht do qaj. Përveç shakas dhe fakti që duhet me dhëm pa këmëve tani. Të këtë të djetë, jemi në Prishtinë. I përpozova jo këtë shkonim deri në Prishtina Mall. Në mënyrë që të kalonim pak kohën, duke qenë se në shtëpi është shumë vapë dhe pa aer të kondicionuar, unë jam kështu në gjendje kritike. Kush u bashkua me ne, një çun që ka shumë fanca. Ja ku është Hekri, e kërë përshëndet fansat. Ta mama. Nida, që doam, që doam. O, bo, bo. Që e mua nga të motre në ofë. Jo. O, zot, që akrasimi më e kërë. Bo, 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 nise, nise. Se cili ka originalitetin e vetë. Që që nuk mërzitë, s'ka që. A je gati për të kaluar disa orë në një qendër tregtare? Shifë si bën. Dijeni që Hekri ka shumë i natë qendra tregtare. Dhe zakonisht për këtë arsye nuk na shihni shpesh duke shkuar në Albimall. Lërë një herë që tani që kur jam shtatzan, edhe mua ngarkesa e madhe më bezdis shumë atje. Se bëhet shumë vapë dhe shumë kallabllok. Për këtë arsye sa më mirë shkojmë në Prishtinë e Madhe, që është pak më qetë, më shumë hapësirë dhe gjithashtu është hapur Briko, nëse zgaboj, dhe dua të shoh nëse ka ndonjë gjë interesante, me që besoj edhe një javë dhe ndrojmë shtëpinë. Yeah. Shkojmë te Mr. Bricolage, që unë i thash Brico nga një dyqan tjetër, njëjtës tipologji në Itali. Por kjo më duket se është franceze, nëse nuk gaboj. Do shohim se çfarë ka për sa i përket shtëpisë, të krijojmë ndonjë ide, sepse siç thash, do hym së shpejti tek shtëpia e re dhe nuk e di se çfarë do kemi nevojë atje. E rregullove Rion. Ica salam. Si përfundim blem vetëm për Rion, kishte gjëra, por ja. Alo. Rio do e marri këtë dhe do iki. Gjithë. Do na braktis. Kishte disa gjëra interesante, por blem për të thënë që e prisnim që të ishte shumë më i madh. Se kishte produkte, por në Tiranë le të themi që konkurenca është pak më e madhe. Kjo është një nga lulet që i them Hekrit sa herë vim këtu që e du për shtëpi. Hekri po thot vim dark. Tentojmë një herë me maska po. Po shumë sa bukur që janë këto lule, më pëlqen shumë. Dhe dua një për shtëpinë e re. E more vesh Hekër, e more. Jam kërkim të disa gjërave maternity këtu te HM-ja, por shoh që gjithandej pas kanë futur produktet e dimrit. Hekri ku andej te krepati dimve. Erdhi momenti për një break,
se kjo goca këtu akoma te ajo i Rios ti. Kjo goca këtu u lodh, po më them kurrizi. Dhe do shkojmë tani një gjë të ëmbël. Much, much, much later. Kemi ardhë një vënd tjetër për të parë gjëra për shpi. Dhe pikë se pari, hello! Kemi ko që nuk shihemi e ti dhe nuk kam postuar. Por kemi qenë shumë të zënë. Unë në punë dhe kam ardhë shumë lodhur. Dhe Hekri që ka filluar të paketoj gjërat në shpi. Jemi akoma tek shpia vjetër, po presim nga dita në ditë që të kalim tek shpia e re. Nuk e prisa që të vëndit ishte kaq i madh. Duket si tip Jusku, po trefish i Juskut. Dhe ka lloj-lloj produktesh nga Redim në elektroshtëpiake. Sektori i bebave, si që shihni. Dhe pas ka shumë karike, tavolina, tenda. Pak për bebë, pak më të masë, po nice. Tani jam sipër, po shoh përsa i përket komove, duke qenë se më duhet një komo si bazë për bebin, për rrobat dhe për ndrimin. Edhe pse jam duke pritur që të futem te shtëpia, të shohim hapësirat atje, por thash ti have already një sy. Përndryshe duhet bër me porosi. Ato që kam parë te dyqanet e bebeve nuk ma kanë mbushur shumë mendjen se shumë me xixa, me harusha, me gjëra. Unë doja diçka të thjeshtë. E gjeta një që më pëlqen, po më duket se shitet vetëm si she. Si set. Një herë që gjej diçka. The next day. Ja, si po kalojm të dielën. Sërish me paketime. Vendosëm që disa gjëra ti vendosim në qese. Disa gjëra kam këto kutit që i kam pas blerë te IKEA, i mbani mend që nga transferimi nga shtëpia tjetër në Tiranë dhe këtu kemi bërë gati disa gjëra të tjera. Le të themi që 70% të gjërave janë paketuar. Të herë nuk janë shumë. Nuk janë shumë, sepse gjysmën e gjërave i kam gjakov, si që mbani mend. Dhe Hekri i bëri shpejt e shpejt, unë thjesht po e ndimoja pak të zgjidhim gjërat që nuk duam, që disa gjëra i lashtu, i hodha, disa pjata të vjetra, që tashmë kemi na 5-6 vite që i përdorim, që kur jam transferuar, që banoj me Hekrin, jetoj me Hekrin. Pak fjalë jemi duke pritur telefonatën akoma, $1,000,000 që të na thot për çelësat. Sot është data diku tek 27 gusht. Jam duke shpresuar që nesër të na thrasi. Do shkojmë njëherë të shohim gjendjen e shtëpisë, si është pjesa, çfarë duhet bëjmë me tjer. Dhe jam duke bërë dhe një listë. Ju e dini tashmë që unë vetëm me lista bëj gjithkohës. Listën me gjërat e bebit që duhen bler akoma e kam, se më duket vetë sikur akoma s'kam marr asgjë. Edhe pse kam porositur disa gjëra, më kanë arritur në Tiranë. Dhe disa gjëra i ka sjell mami këtu, disa të tjera duhen lart, duhen bërë gati, por nejse, janë detaje të vogla që me të cilat do merremi në momentin që do jemi tek shtëpia tjetër. Por jam duke bërë dhe një listë për gjërat që dua të marr tek shtëpia e re që do shkojmë. Dua të marr disa sete çerçafësh, disa mbulesa tavolinash, disa gjëra të reja që mendoj që ka ardhur momenti. Gjithashtu dua të marr dhe një set pjatash, disa tenxhere e kështu me radhë, po do t'i marrim gjitha bashk, avash avash, prandaj dhe kam filluar po shoh dhe dyqanet e tjera nëse keni vënë re këto ditë,
për të krijuar pak idenë se si janë çmimet dhe ku më pëlqejnë gjërat, ku ka gjëra më të mira etj etj. Po he kryi zbriti poshtë dhe do kthehet sërish që të mbarojmë gjërat e fundit, edhe pse mendoj që ndoshta duhet të presim që të na thrasi i zotëria shtëpisë së re, t'i çojmë njëherë këto dhe pastaj çfarë mbetet. Këpucët kanë ngelur dhe rroba që veshim këto kohë, domethënë, por nuk janë shumë, realisht nuk janë shumë, gjërat në banjo, make-upet, pjesa tjetër është paketuar e gjitha. Lajmi i keq është që në përsërisht ashensori, ju e mbani mend që unë kam kaluar pothuajse gjithë këtë muaj duke i ngjitur, duke u zbritur në 4-7 vet, edhe hekri. U rregullua ashensori për 4 ditë, u prish prapë mbrëm dhe jemi të dëshpëruar. Por hekri do thrasi nipat e vet që do na vinë na ndihmojnë, se un jam mos mbaj pesha. Kështu që nuk është jam shumë e dobishme. Hekri është vetëm, ashensori është i prishur, jemi në 4-7, por me pak mund do ja dalim. 3 days later. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma thuhet, është ora 6:30. jam këtu poshtë lagjes së re, siç e dëgjuat mirë. Dje kemi arritur të sjellim gjitha gjërat dhe kemi dorëzuar shtëpinë e vjetër. Ka qenë një luftë, sidomos për hekrin, po shoqyrë ka ndihmuar dy nipat e tij për të zbritur gjitha gjërat. Këto zot çatmeri ka qenë. Dhe ja, sapo kam mbaruar punë dhe erdha. Shtëpia është rrëmuj, kemi gjitha gjërat, kutit, brënda, etjerë. Por kam një lajm shumë të mirë, po vjen ndihma nga Tirana, po vjen mami dhe Marko të më ndihmojnë që të sistemojmë gjëra, sepse na u desh të dilim pak më shpejt nga shtëpia, se pronarët të shtëpisë së vjetër i nevojitej shtëpia pak më para. Dhe kështu do t'ju tregoj pak situatën, pak sepse do mundem të bëj një video të dedikuar për një tur të apartamentit, nëse keni dëshirë. The next day. Ja, ku jam dhe në shtëpi, gjendja kaotike, mbrapa është Marko, këtu është mami, dhe ja ku është shtëpia, akoma në kaos. Edhe pse mami ka bërë shumë punë, dje, por akoma besoj edhe këtë fundjavë do kemi shumë punë, ja dhe hekri, që po sistemon ca gjëra, prapë rëmuj, edhe këtu, kështu që s'po të tregoj më, se më mirë t'ju tregoj shtëpinë kur ti je çdo gjë perfekte dhe e bukur, se shtëpia është realisht shumë e bukur. The next day is looking at you, kid. Come on, let's check it. I have a feeling we're not in Kansas anymore. Mirëmëngjes. E ku kam marrë pak perat që ti hedhin poshtë, se tani vetëm zbresim gjëra këtu për të hedhur. So, një të diel të mbarë njërës. Shpresoj t'ja keni kaluar mirë këto kohë që nuk kemi dëgjuar. Kam bërë mungesa këto dy javë të fundit, por e dini tashmë arsye. Jam duke shkuar me hekrin se kemi nevojë për një set të ri pjatash. Gjithashtu vazhdojmë akoma hedhim një sy gjërave derisa të vendosë çfarë dua të blej. Më kanë ardhur disa gjëra të bebit që kam porositur. Disa shumë gjëra, por po mendoj ndoshta të bëj një video të dedikuar, por do shohim pak më vonë. Ndërkohë unë jam blarë së mëngjes, jam flokët e mi natural, sepse s'kisha nerva asko. Kemi ardha që herët, sa jemi të parët që bohim këtu dhe akoma dyqanet nuk janë hapur. Nëse duke që jemi zhuar shumë herët, se nuk ju bëra një update, mami me Marko nikon sot mëngjes në herët, sepse nesër vjen djali Markos nga Italia dhe kam punë dhe të shtëpia tyre, kështu që e mbaruan misionin, një pjesë të misionit tek ne dhe do vazhdojmë me tjetër. Dy kemi dalë që në 8 dhe
jam shumë lodhur. Por do t'ju tregoj shpejt e shpejt se çfarë kemi marr. Fillimisht e nisim me këtë. Nga Zara Home kemi marr një parfum që ishte me ulje, parfum për shpinë. Tararararan. Nga këtë gjëra që ka qef Hekri, se Hekri është fiksim agji parfumash. Kjo është Blooming Magnolia. Dhe kjo ishte nga 30 euro, 20 euro me ullje. Këto janë shkopinë dhe do të hapim pastaj bashkë. Po e fusim dhe njëherë brënda. Mos nga fryhet. Pjesën më të madhe të gjërave që ka marrë me ullje, dijeni. Okej, këtë e zbresim poshtë. Tjetër, po shtu dhe këto karike. Bleva më në fund një palë streqe maternity, sepse gjëndja po shkom atje ku nuk mban më, kam hyrë në tremujorshin e tret njërës, dhe nuk më bje më asgjë. Dhe këto i mora tek Lindex, kushtonin pak, ishin si streqe pantolona me këto pjesën për para, dhe kishin si zingjirë poshtë dhe si shtash kushtonin pak, është një shpenzim që nuk më pëlqeu që e bëra, po duhet ta bëja. Kushtonin në rreth 59 euro. Anyway, më duhen për pjesën e fundit të mbetur të këtij rrugëtimi. Dhe pastaj ishte një dyqan në Albimal, Skafers, nuk e di si lexohet, dhe me Hekrin dhe morëm këtë me dru bambuje, bambu Toskana, për të prerë gjërat. Pa ka shumë se mbajnë në sa kushton të. Ndo është ta e kemi këtu. Jo, okej. Në duke që ishte diku tek 7 euro, po ndo është ta Hekrin mbajnë në më mirë. Dhe ndërko, ishte në ofertë dhe ky seti i tepsive në qelq. Një tepsi e vogël, një tepsi e madhe. Më duket se këto ishin 7 euro të dyja. Pra, më duket 6 euro dhe 7 euro, diku tek 13 euro kemi paguar këto produkte. Pastaj, ka ikë memoria fare me këtë shtatzanin. Ndaluam të të Mr. Bricolage dhe morëm të ndarsin për pirun, luk, fika e të tjerë. Dhe kjo kushton të... Kjo kishte për masat 22 me 29 dhe kushton të 7 euro edhe kjo. Dhe nuk është e fundit, por unë unisa për të blerë këtë gjë. Kemi blerë një set të ri plaka. Plak. Pjatësh. Dhe këto janë të komoditës, kushtonin nga 70 euro, i kemi marrë 39 euro. Janë të zeza, vendosëm t'i marrëm të zeza për shkak dhe të kuzhinës që është si gri e zez me të bardhë. Por që janë të gjitha të mbyllura dhe do t'jo të gojë pak më vonë kur t'i hapim për t'i larë. Se qeka e gjithë e paketuar. Me gjitha të ullja ishte shumë e konsideruashme. Pash dhe diqka kur po ikja të kasa, të mbulesën e tavolinët ishte set me 3 pjesë dhe nga 20 euro kushton të 16 euro dhe me ndova ta mera sepse mund të shkon të pak dhe me ngjyrat e ambient. Pastaj, gjëja e fundit fare që e gjetëm shumë lirë ishte dhe tavolina e kompjutrit tek Jusku që nga 100 euro kushton të 29 euro dhe e blem me njëherë. Gjë, hajde ta shohim. Është kësish kutia. Tatan, ju besoj e pat Hekrin që po zbriste nga Prishtina Mall me këtë. Sepse ne e po anë në Albimall, po aty nuk ishte dhe shkojmë Prishtina Mall. Nese, për pak kur ti hapim dhe të përfundojmë regullimet e tjera, do t'ja o të regoj. Ja dhe seti pjatave që do t'afusim në lavastovilje të një.
Kjo është pjata e ëmbëlsirës. Kjo e supës dhe pastaj kemi pjatën e madhe të cekët. Pra ky është gjithë seti. Thjesht janë shumë pluhur dhe duhet patjetër t'i fusim për t'i larë. Gjithashtu siguruam që të nga mbrapa të shënonin që ishin dhe për lavastovilje, sepse ndryshe pastaj. Por jemi happy sepse atë po thonë me hekrin që shkojnë shumë si ngjyrë, se ishim mes këtyre dhe një pal si bezh. Më pëlqen edhe një pal blu, po i thashë këtë nuk është se jemi në shtëpi plazhi, se më jepni shumë vibe-in në shtëpisë plazhit. Mirë, po mbushim lavastovilje tani. Ndërsa këto janë dy tepsit e vogla, kjo është mesatare, kjo është e vogël, dhe drasa bambu për të prerë. Ne do hapim bulesën, dhe këto janë si set e brënda. Këto janë pecetat, janë 6 peceta, dhe është një që vendoset në qendër e gjatë. Tani, ngjyra duket shumë e bukur, por do t'i vendos me njëherë që t'i laj në lavatrice. Momenti shumë pritur për kompjuterin. Yeah! T'ja hapim pak hekët dritën. Duke se s'qe ka shumë e vështirë. Ja, dhe ku e bëm gati. Mos e shifni këtë karikën dhe rëmujën, sigurisht, sepse kemi karike të zezë, thjesht e improvizuam. Kjo ishte aty dhe vendosim ta kthejmë këtu. Në mënyrë që të vendosim këtu dokumenta, gjëra. Ja, dhe hekri që po sistemon pak, po e pastron. Këto ditë ka qenë ndihmë si kryesor bashkë me mamin.